sipas meje. Dëgjues të Radio 1 ju përshëndes. Do të flas sot për një çështje që mua më shqetëson për herë më shumë. Kam shkruar e folur jo pak herë. Ka të tjerë plot që flasin e shkruajnë, por situata sa më shumë kalojnë ditët, aq më e rëndë bëhet. Për çfarë po flas? Për shembujt që japim rinisë, shembujt nga portalet dhe nga televizionet më shumë. Ishin diku te 800 portale. Sipas me, nuk janë shembuj. Për mua fjalët shembull ka konotacion pozitiv. Ne nuk u ofrojmë shembuj që normalisht do të dëshironim të ndiqnim fëmijët tanë. As pak. Kush do dëshironte që fëmija e tij të bëjë i famshëm, pasi të shiste fillimisht trupin me para? Madje asnjë nën që më parë ka bërë një punë të tillë, nuk do ta uronte kurrë një rrugë të tillë për fëmijën e saj. Por jo, ne u ashesim këtë shembull, sepse shitje është apo jo. Ne bëjmë abonimin për të parë televizorin. Tjetër. A i keni vënë lajmet, njoftimet apo fotografitë në portalet tona? Të merr të qartë. Të pak të muajnë e fundit, e dini se çfarë mund të lexosh për ditë? Jeta e bijve të milionerëve shqiptar. E trisht. Shumë e trisht. Shembulli më i paskrupull që jepet rinisë son. Paraja pa punë pa mund. Sepse unë jam i bindur se pasunarët shqiptar, jo të gjithë, por shumica dërmuese, diku e kanë ngëlltitur një lukë çorb të prishur. Pa sigurisht. E në vend që ne t'i fshehim nga sytë e njerëzve, duke u turpëruar vetë fillimisht me që nuk i denoncojmë, i nxjerrim si heroj nëpër foto, duke u treguar jetën e siguruar nga çorba e prishur e baballarëve. Nesër ata do të jenë drejtuesi tan. Kjo është më se e sigurt. Sipas me, ky nuk është shembulli që duhet t'i japim rinisë. Unë e urrej shembullin e ajdutit, e gënjeshtarit, e komplotistit, e përfituesit dhe arrogantit. Unë do të mbështesja me gjithë sa mundem ata që japin rinisë son shembujt e ndeshmërisë, koherencës, guximit e altruizmit. Më vjen këtu në mendje fjalimi brillant i vënë në gojën e të madhit Al Pacino, në rolin e një koloneli të verbër në një nga kolegjet amerikan. Çfarë shembulli po japim këtu, thaj? Si të shkelim me këmbë shokët që të shpëtojmë veten. Unë nuk di të këshilloj sot askënd për çka duhet të ndjekin fëmijët e tij, dhe kjo është kaq ulërice. Dëgjojemi sërish pas pak. Sipas meje. Pak qetësi. Disa qetësi janë më të tmerrshme se zhurmat e mëdha. Qetësitë e vetmis shurdhojnë veshët dhe dridhin zemrat. Prandaj, mos thuaj jam vetëm, vetëm se nuk e njerëz afër. Disa të bëjnë të ndihesh atë deri në palc. Nëse nuk mashe plagën, nuk do thotë se nuk po e ndjej dhimbjen, sepse plagët që pikojnë piklim janë më të dhimbshme sa ato që pikojnë gjak. Prandaj, mos injoro asnjë plagë veç plagës tënde. Që ta ndjesh fuqinë në duart e tua, ta ndjesh mirësinë në gjoksin tëndë. Ndil pra këtë mëngjes në atë stol të braktisur, që kur e kur, frymo thellë dhe busqesh gjatë. Ndjeje mëshirën tënde në të stinë, ku zemrat lulëzojnë, dhe falja vetës një ditë të mrekullueshme. E kush do të bënte këtë, nëse jo ti? Kthjellu, se iku jeta dhe erdhi llogaria, lëri llogoret dhe ngjitu majave, zgjati tuar dhe kërko atë që të gjithë kërkojnë, mëshirën e krijuesit. Se po të preku njëherë, më s'të lëshon dot. Prandaj, zgjatu dhe kërko, se do të marrësh nëse ai do. Sipas meje. Jemi rikthyer në emisioni Sipas meje këtu në Radio 1. Po flas sot për shembujt që japim rinisë. Apo më saktë për ata që duhet japim. Sepse realisht ne nuk jemi duke i dhënë shembuj. Dikush më tha një ditë, dikush që punon në një televizion, në një nga emisionet e shumta. Ne i ofrojmë publikut atë që ai do. Sigurisht unë debatova me të. Po si ka mundësi që kemi ende këtë mendësi të viteve 1950? Media nuk është për të qenë një lidhje me publikun, sepse publiku mund të jetë mediokër. Nëse ti jetë pak në ngmishi, ai do të kërkojë të kafshoj trupin. Media duhet të jetë edhe edukuese. Sa do të kushtoj kjo? E di që është një betejë pa krahasueshme mes të mirës dhe banales po e quaj. Sepse banalia ka me vete parat, ka përfitimin, ka reklamën, ka ignorancën,
ka dhe shumicën, që të mbysin. Po t'i shtojmë kësaj edhe rrjetet sociale, ku këto që sapo numërova shumë fishohen, atëherë çfarë i mbetet shembullit të mirë? Kështu që më mirë tash dukim, kjo është zgjidhja. Të tregojmë se sa të ulët jemi, se sa poshtë kemi rënë, se sa degenerim ka kudo. Jo, mua më duket se kjo është zgjidhja e frikacakve, e atyre që duan vetëm të përfitojnë dhe këte mbulojnë me shprehin më katare, këtë do publiku. Publiku, dhe sidomos rinia, për ty pa atë që i jep, edukohet me atë që i fut në tru, nga syri dhe nga veshët. Nëse i shet minifunde dhe tru peshq, ashtu do të sillet. Por nëse për ditë ne u japim shembujt e njerëzve të mirë, e njerëzve fitues, e njerëzve punëtor, jam i sigur që ashtu do të cilën. Po pa tjetër, sepse fjalët të mësojnë, por shembujt të tërheqin dhe do të ngjash. Më thoni ju, t'ju pyes sot. Çfarë shembulli keni për fëmijët tuaj nga televizionet dhe portalet, apo rrjetet sociale? Ju a them unë, asnjë të mirë, të gjitha banale, madje të frikshme. Hipokrizi, luftë, thika pas shpine, rrugaçëri, e tjerë me radhë. Ma dje këto në shumicën e programeve më të ndjekura. E të mershme, po e vërtet, duke bredu pas paras, media tona dhe gazetarët tanë kanë haruar një nga shtyllat e gazetaris, edukimin. Sepse përveç argëtimit dhe informimit, shtylla e tretë e gazetaris, e medias, është edukimi. Ma dje edhe informimi është bërë sot me pagesë në shumicë. Unë nuk i fajsoj shumë për këtë. Është koha e rrjeteve sociale, e miliardave që gjenerojnë dhe media duan se cila nga një pjesë. Duan të mbeten në treg, por kjo në kurisë të rinjve, sepse në kurisë të tyre po bëhet gjithçka. Ata po mësojnë se jeta çahet vetëm me këmbët jashtë për vajzat dhe duke i bërë prapaskena shokut për djemt. A mendoni se çfarë brezash do të kemi pas 20 vjetësh? Unë kam frikë ta çoj në mendje. Dëgjojemi pas pak. Sipas meje, do t'i bije botës gjërë e gjatë. Do t'i bije botës gjërë e gjatë, o arri që limin, o vdesi ingratë. Si pas meje. Ja kur i këthujem në emisioni si pas meje këtu në Radio 1, po flasot për shembuj që japim në rinison. Nuk janë hiqë të mirë, dhe po përdojrë gjutë të butu. I lëm programet ku lakurisia mbi zotron mbi veshjen. Ma dje ndonjëherë disa portale duket sikur janë faqe erotike, po nejse. Këtu pas një lajmi politik dhe ekonomik duhet patjetër edhe një erotik për tensionimin e situatës. Kështu e kuptojnë drejtuesit me sa duket. Dhe në fund të ditës lajmet erotike janë në shumicë. Flasim për programet e tjera. Apo me ata që shkruajnë. Janë me mira që shkruajnë. Dhe portalet, për herë në urgjencë dhe mungesë shkrimesh, marrin dhe plasin aty çdo gjë, pa menduar as pak se çfarë po ofrojnë. Dhe u mbushëm gadom me moralistë që denoncojnë. Lexojini me kujdes, vetëm denoncime, madje edhe me zë të lartë. Më thoni herën e fundit kur keni lexuar dikë që jep një shembull. Normale, shembujt japin virtuozët. Ne nuk kemi të tillë. Ose edhe nëse kemi, nuk duken në këtë det moralistësh. Un jam pak i çoroditur kur mendoj se çfarë lexojnë të rinë tan. Libra tashmë kanë mbetur një kujtim. Ka aq shumë rrjete sociale, aq shumë kanale komunikimi, sa librat, megjithëse kanë gjithë botën brenda, janë të tepërt në shtëpi. Ky është realiteti i dhimbshëm dhe i egër. Po çfarë informacioni sigurojnë të rinë tanë? Asnjë real, shumë të ngatruar, shpeshherë të pavërtet dhe jo pak herë abuzues. Për të mos folu pastaj për më thellë, se çfarë mund të gjesh në rrjetet sociale. Nisu që nga gjuha e përdorur, nga njerëzit që mund të njohin, e tjerë me radhë. As edhe një gjë e mirë. Shoqëruar kjo edhe me televizionin. Totalisht në duart e audiencës mediokre që i argavitet pas lakurisisë dhe kërkon prenë radhës për ta masakruar. Atëherë të rinë tanë duhet të vënë në një cep të ringut dhe të bombarduar nga shembujt që ja brejnë shpirtin e mendjen. E normalisht e dini dhe ju që është e vështirë ta pastrosh të shpirt e këtë mendje më pas. Po si duhet të veprojmë? Sipas me duhet ta shohim të vërtetën në sy. Nëse vazhdojmë kështu, jemi të humbur. Do ketë sërish të rinj që do çajnë me guxim e pasion për para në jetë, me talente zgjuarsi. Por krahasimisht me mediokritetin dhe ata që do të zbresin drejt lumit, do të jenë të pakët. E di që është një parashikim i errët dhe uroj me gjithë shpirt ta kem gabim. Po kur të gjitha analizat të dalin keq në çdo spital që shkon, a ka mundësi që trupi të jetë i shëndetshëm? Sipas me jo. Atëherë le të bëjmë një përmbledhje se çfarë i ofrojmë në rinison dhe pastaj të kundërshtojmë perspektivën e errët që sapo tham. Familja, gati në pamundësi edukimi dhe shembush për shkak të stresit të përditshëm dhe të jashtëzakonshëm të mbijetesës. 2. Shkolla totalisht në pamundësi shembush, kur mësuesi duhet të mendojnë jo pak herë për vendin e punës, e për bazën mësimore,
që vjen kush e di se nga ku, ose s'ka fare. 3. Shoqëria. Si duhet ta zgjidhni shoqërinë të rinë tan, kur të gjithë shembujt që kanë u vinë me pasuri, me bisturi apo me ligësi? As pak dashuri dhe altruizëm. 4. Media dhe rrjetet sociale. Të merri më i madh që sapo e përshkruam. Ja pra, këto ofrojmë ne për rinin ton. As aktivitete sportive, as artistë rinj, as aktivitete shkollore, as shembujt e miqësisë të forcimit të miqësisë, etj. Ai sa më duket ndonjëherë se brezat që rriten në këtë vendin ton, thjesht i nxjerrim nga materniteti dhe i hedhim në rrugë. Kush të mbijetoj, të mbijetoj. Më duket se aspartanët nuk vepronin kështu dikur. Ritakojmë sërish pas pak. Sipas meje. Asgjë nuk humb. Asgjë nuk humb. Edhe hapat e gabuar, në fund të fundit shënojnë një rrugë të re. Asgjë nuk tretet. Do t'a gjejmë për para atë që lam pas. Do t'na ndjek, si që ndjek fëmija prindin. Asgjë nuk humb. Edhe djersa u jep rrobave ngjyrën e diellit. Ajo që japim kthehet gjithnjë më shumë. Ajo që humbim plaket bashkëpunën në lëkurë. Asgjë nuk humb. Sipas meje. Ja ku rikthyem në emisionin Sipas meje në Radio 1. Po flas sot për shembull që japim rinis. Ne dim që e keq që është më e thjeshtë për t'u ndjekur, sepse është më e lehtë për t'u arritur. E përpos kësaj, e bëjmë edhe më të dashur për moshën e re. U japim si diçka të ndritshme, madje edhe u zbukurojmë. Nëse do të kishim pa kujdes, do t'u tregonim se pas atyre fotove që shkëlqejnë nga bisturia, para dhe botoksi, fshihet një mendje zbrazët, tërësisht, e cila paguan thasme para për të dukur edhe e mençur. E le t'u themi se pas kurrizit lakurish në dritat e studioveve televizive, fshihet një jetë pa dinjitet, me plot ofendime, fyerje poshtërime. Le t'u themi se pas bive me duart në timona makina shështrenta, të rënduar nga byzylykët, është shija e baballarëve që kanë shkelur mbi kurrizë mbi pasuritë të tjerëve. Të paktën t'u tregojmë shembullin e keq që të mos e ndjekin. Un jam i sigurt që nuk mjaftojnë kurrë fjalët pa dhënë shembuj vet. Aq më keq kur thua fjalë dhe shembuj negativ. Po kur fjalët, shembuj dhe sy shohin vetëm gjëra negative, çfarë brezi mund të rritet? Çfarë rini e krijojmë ne kështu? Po më pakta është muzika apo këngëtarët. Po si ka mundësi që në çdo kanal që e çon televizorin në kohën kur e sheh gjithë rinia, të dalin të njëjtat fytyra që duken që përtej se janë o të dhëur, që frazat e tyre janë aq të varfra dhe aq të pista, dhe këto në emër të antikonformizmit? Po jo, mor jo. Shpeshherë ignoranca mbulohet me antikonformizmin. Antikonformist janë ata që të mbysin me logjikë e dije, jo ata që të mbysin me vulgaritet dhe ignorancë. Për të mos folur pastaj për portalet dhe rrjetet sociale, janë më keq. E di, shpreha mbizotruese është kjo gjë shet. Po sigurisht, kur gjithçka është e kthyer në tregti. Ndoshta ndonjëherë duhet menduar edhe për te përfitimit. Por këtë jam i sigurt se e bëjnë njerëzit e mëdhenj. Duhet ndoshta të presim ende për të tillë. Të urojmë të vinë sa më shpejt. Ndryshe rinia jonë do të na lërë në lum. Ajo rini që do donim kaq shumë të rinte këtu me ne, po që ne nuk ditëm t'i jepnim një shembull. Ju përshëndes. Sipas meje.